Shaban Sejdiu, mundës a i cili një kohë të gjatë në të gjitha trojet shqiptare ka mbajtur emrin si i pari, duke filluar këtu, sepse pastaj janë hapur dyert të ish Jugoslavis, për ta njohur atë edhe më mirë në të gjithë botën, në të gjitha garat të cilat kanë sjellur shumë medalje, shumë trofe, shumë mirënjohje të cilat sot e kësaj dite mburet ashtu siç kam thënë i gjithë kombi. E kam filluar kështu duke e thënë këtë emër sepse për të gjithë shqiptarët dhe për të gjitha kombësitë tjera është i njohur shumë. Duke e filluar atëherë ishte viti cili? Ju e thatë gjithë atë që ka duhet ta thet çdo njeri i sportit. Ky vit ishte viti 1977 ku Shaban Sejdiu Maqedoninë si Republik e ish Jugoslavis u mburte me rezultatet e arritura që ishin në vitin 1977, kampion evropian, e vicekampion botëror, kampion ballkanik, disa medalje tjera ndërkombëtare, po ashtu shpallja ime u shpalla si sportist i vitit 1977. Ai ishte suksesi më i lartë dhe mirënjohja më e lartë që më dha në vitin 1977. Një krahasim të vogël ta bëj, vitin 77 si sportist i Jugoslavis e kishte një çmim jashtëzakonisht të lartë, thuajse si kampion botëror për shkak konkurrencës shumë të madhe, për shkak se Jugoslavia e më hershme kishte sportista shumë të mëdhej, si që njofmi sportistat, basketbolistat e mëdhej, Dali Pagic, Qosic, Kiçanovic, edhe sportistat e mëdhej, po ashtu nga Slovenia, Miroslav Cerar, Matija Ljubek nga Kroacia, gjithë këta sportista faktikisht kanë qenë për mu dhe do t'jenë të mëdhej, ta rezultate jashtëzakonisht të mëdhaja, po ashtu mburem me atë që u futa në mesin e tyne që t'ju bashkohem me sukseset e arritura në kampionatet ndërkombëtare. Vjen viti 77, sigurisht me gjithë këta të arritura, por duke mos e haruar që deri në këtë vit janë të gjitha përgatitjet me një përkrahje shumë të madhe nga mentori, pastaj nga rrethi familjar, nga shoqëria, nga të gjithë këta, apo jo? Sepse pa përkrahje dhe pa mundësi për ta dëshmuar vetveten nuk ka mundësi, apo jo? Sigurisht se nuk arrijën vetë rezultatet, mirënjohës jam çdo herë dhe do të jem, sukseset e mia dhe talentin tim e zbuloj me Nta Sallajbeku. Atë e din gjithë, jo gjithë shqiptarët, po e din gjithë sportistat që janë në trojet që miren me sportin e mundjes, me Nta Sallajbeku është njeriu më i suksesshëm si punëtor i palodhshëm. Edhe hapat e para dihet se janë marrë nga Nta Sallajbeku, vazhdojmë duke u paraqitur në për garat ndërkombëtare, po ashtu dyrë të hapura mi ofronë për shumë pjesëmarja në kampionatin mezetar në Algjeri në vitin 1975. Këtu fitova medalen e artë dhe u hapën dyrët për garat më të mëdha, si që janë lojrat olimpike, po ashtu edhe kampionatet e ndryshme botërore evropiane. Shumë i përgatitur edhe në atë pjesën psikologjike, sepse mentori apo trajneri gjithmonë punon edhe në këtë pjesë me sportistin, apo jo. Një moshë shumë e re dhe gjithë këto suksese, me siguri që të kanë shtyë që të punojsh edhe më shumë dhe jo të dashurohesh në vetë vetën dhe ta lësh sportin, sepse vinë të gjitha sukseset pastaj, apo jo? Ta them drejtën, në atë kohë, ne si në shtetës nga Maqedonia, vujshmi nga çdo gjë, për shembull, që për ne ishte një kënaqësi të shohmi televizionet dhe sportistat e tjerë nga trojet jugoslave,
Shqipshmi për shembull sportistat e mëdhej futbolistat si Dragan Xhaji që shumë tjerë, pastaj edhe basketbolistat. Dhe kur në u dha shansi parë që të marrëmi pjesë në arenën ndërkombëtare në Algjeri, ishte një ëndër për mua, edhe pjesëmarrja ime po ashtu edhe paraqitja ime. Pa. Se në çfarë mënyre do të paraqitem, si do të kthehem? Krenari ishte vetëm pjesëmarrja, po ashtu punën dhe angazhimin që e bënëm normalisht se me një duhesh të shfrytëzohet çdo gjë për shkak që të paraqitesh dhe tregohesh si një sportist i madh që edhe disa gjëra të tjera për shkak që të largohen si fukarallëki ose vorfnia. Ju e dini shumë mirë se na nga Maqedonia ka ekzistu fukarallëki edhe më herët, edhe ai ishte shkaku i parë që na dham krejt për vetës që ta tregojmë vetën si suksesshëm. Çfarë ndodh me stërvitjet? Ku kanë qenë stërvitjet e para? Në çfarë kushte? Ne, si mbas rezultateve, kushtet është turp të përmendme se në çfarë kushte na kemi punuar. Për thash, ekziston vullneti madh, kemi dashtë edhe punën që e ka bëhe edhe trenjeri jonë, Mentas Alajbegu, edhe trenjerët tjerë që janë bashkangjit në punën tonë, kemi dashtë çdo gjë ta bëjmë edhe për ata, edhe për vete. Dhe pas sukseseve, filluam të organizojmë përgatitjet në përshtetet tjera, si Slovenia, në Rusi, në Romani, në Bulgari, shkëshmi përgatitje atje, mirë po, kene në Maqedoni, kishmi kushtet me të vërtet vështira. Ashtë pra vullneti është shumë me rëndësi të ekzistoje, kemi pas dëshirë të arrim rezultate, t'i gëzojmë gjithë edhe familjarët, po edhe vetë vetën. Po, kur ktheheshit nga rezultatet ata cilët t'i silnit nga venet ndryshme në botë, gjithandej ku jeni prezentuar, kush ishe njerëzit e partë cilët gjithmonë dinin që t'ju takojnë, t'ju urojnë, sepse sot bëhen do ceremoni shumë interesante, për gjitha ta kemi një shembull konkret, është Majlinda Kelmendi, ajo e cila erdhi dhe e priti i gjithë shteti. Në të njëjtën situatë ka qenë edhe Shaban Sidiu, sepse ka sjellur trofe dhe medalje shumë të mëdha për shtetin, apo jo? Edhe mu gjithë shteti më ka prit, si sportist i Jugoslavis, po shtet do t'a quaj ai populli im dhe ata fëmijë që më njihshin se edhe unë kam qenë fëmijë, kam qenë shumë i ri, do t'a themi më tutje se në çfarë moshe kam marrë pjesë për shkakun në arenën ndërkombëtare, që është që duhet të parashifet dhe dihet se nuk ka pas asnjëherë pjesëmarrës në lojrat olimpike ose në lojrat e mesdheut në moshën atë sa kam qenë unë. Gëzimi i madh kur të pret Gjithë presin gjithë familjarët dhe të presin gjithë ata dashamirë që e duan sportin dhe e duan kombin. Mua ata më kanë pritën edhe jam i kënaqur nga mikpritja, nga pritja e tyne. Po, dua të ndalem pak tek një krahasim i kohrave të cilat kanë kaluar, sepse vjen një moshe pjekurisë nga ajo e cila edhe në sport bëhet ky dallim, apo jo, në kategori të ndryshme kur bëhet mundja. Ma spjeko këtë pjesë pak, si ka qenë? Por, sporti tani ka ndryshime shumë të mëdha, përshkak se sportin atëherë e dinim si sport amater. Në sportin por me regula? Amater, sport amater është pjesë marës shteti. Shteti si shtet merë pjesë dhe nuk ka manipulime, nuk ka zhjo. Kurse tani bëj një krasim tjetër me sportet e ndryshme, që vetë bëjnë sport. Gjithë njerëzit për shembull vetë miren me sport. Sport e quajnë edhe ata që miren thjesht me aktivitet shumë të lirë, që nuk bëjnë as gara, as kur gjë, po në shpirtin e vetë e ndinë si që e se janë garus. Edhe ndonjë citat për shembull i ndrojnë ata qëllimet
vetën edhe mendon se edhe ai është sportist sikur çdo njeni. Normalisht se nuk është ajo kohë e mëparshme ku u dinte se sportist ndërkombëtar me rezultate të larta është shumë vështirë, për shembull, janë tani mundeni të shihni se sportistat tonë, për shembull për një pjesëmarrje në lojrat olimpike është shumë vështirë, se duhet fituar normën olimpike, edhe atëherë ka qenë me normë olimpike, po janë fituar për shkak se shteti si shtet ka investuar në ta, edhe normalisht u ka ditë se është vështirë për të marrë pjesë në lojrat olimpike, po ku pas pjesëmarrjes edhe fitosh dhe një medal olimpike ose sukses më të lartë botëror. Shaban se diu, para një gare, kishte ndo një regjim jetësor, ushqimi, përgatitjet? Normalisht se pa regjim nuk ka sukses, ai regjim ka qenë shumë i mirë, shumë i fort, edhe normalisht edhe tani duhet regjim me pas, mirë po më herët ka pas regjim më të fort, për shkak se konkurenca ka qenë edhe më e madhe, edhe kanë qenë rregullat më të vështira, udhëheqësi, kryesori për shembull i reprezentacionit ka qenë kategorik, nëse bën një gabim, më njëherë duhet me shku në shtëpi. Edhe për atë shkak, rezhimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, i fort, edhe për atë shkak vinë edhe rezultat. Po. Puna ka qenë e përlodhshme, puna e madhe, 5 orë, 6 orë në ditë kemi punuar sport, edhe ku janë ngelin ata punë tjera që duhet të banë një sportist, para gare. Të banë një sportist. Po, në pjesën financiare, kush qëndron të pas Shaban Sidiut? Shaban Sidiu, në pjesën financiare, çdo herë kom qenë fëmi, çdo herë kom qenë i ri. Nuk më kanë takuar as problemet, as financat, për shkak se koha të shmet ishte që une dhe shkriti bëj bi 20 vjetë që të marë financat, të ardhuna. Mirë po, kur imbu usha 20 vjetë, unë për 18 vjetë, për shumë, i arritë rezultatet më të larta. Pastaj fillun të ardhunat dhe kaloj një kohë shumë shpejt, shumë e shkurt, më duket se vitin 88, prej 77-ës, 81-ës fillun të ardhunat me ardhë për mu. Derin 88-ën, faktikisht, aja ishte një cikl olimpik 8 vjeqar, 2 cikl olimpik. Të ardhunat kanë qenë normalë është. S'kanë qenë pyetje të ardhunat, po... Ka qenë pikë të parë shpirti, arritja e rezultateve, qëllimet tona që kanë qenë përbashkëta, edhe që të gjaj janë arritë. Në fush ke kundërshtarin, po unë nuk besoj që ata kundërshtar kanë betur gjithmonë kundërshtar si në mundja, po jo. Gjithmonë kanë betur miqë, sepse unë kam parë këtu edhe disa shënime, libra të cilet janë bërë pikrish nga kundërshtarët e Shaban Sidiu dhe janë regjistruar aty me fotografi dhe me regjistrimin e vitit dhe fitores, apo jo? Me siguri se kundërshtarje në momentin që lufton, pas asaj je mik më i mirë me kundërshtarin, të themi, në momentin e luftës. Por, të them drejten, kundërshtar nuk mundet me pas për shumë një sportist, edhe duhet me cekë se të bashkarish punohet. Unë këmë pa për shumë dy vlezri, ose tre vlezni dalin në luftë, dhe a i fitu si ngren dorën për ate, edhe mbrapa luftës për shumë zda dorën, dhe janë vlezër, edhe... Mbi gjitha janë sportistë, sepse sportistë duhet ta njohë këtë. Mënyrën sportive shumë dhe ja e dorën dhe pranon humbjen ose fitoren. E në vetëm i Jugoslavia, Shaban Sheshti!
Ky është njeriu i parë që e zbuloi talentin tim mentas Allajbegu. Ky është boksieri i shpallur sportist i vitit Perunovic nga Mali i Zi, kurse ki nënën tjetër është Mate Parlov, boksieri më i njohur kroat. Këtu i kemi disa foto. Kjo është Gjurgja Bedov, sportistja e shpallë në vitin 1977, sportist e Jugoslavisë, po ashtu edhe une në konkurencën e meshkujve, në Burs në vitin 77, kampion evropian, vendin e dytë është kundërshtari nga Turqia, Mehmet Sarı, po ashtu Gajdarbekov nga Rusia. Këtu është një aksion turku që e bën ndaj meje. Zoti Çavan, një pjesë shumë e rëndësishme e kupave të cilat ne i kemi filmuar, i kemi gjetur në shtëpinë tuaj. Por një numër shumë i madh të tjera kupa të cilat ndër vitesh janë fituar me suksese shumë të mëdha, ndodhen në shtëpinë e nënës apo jo? Po. Nga pamundësia që të futen gjithë në këtë shtëpi, sepse janë në numër shumë të madh. Duhet të paguaj që ti marr ata kupat ose mirënjohjet, ata nuk i japin, megjithëse me të vërtetë ekzistojnë shumë kupa. Shumë medalje, për shembull, që janë të fituar në arenën ndërkombëtare, janë shtëpinë e nënës, ku momentalisht jetojnë familje e vllaut, ashtu që pas mbarimit të jetës time, besoj se dikun do të tubohen, do të mlidhen dhe do të jenë përbashkëta. Me shumë xhelozi ata i ruajnë të gjitha ato kupa. Me duke qenë mburje për familje, mburje edhe për gjithë kombin jeni ju. Me siguri. Kështu që unë dua që t'i shpjegojmë cilat i kemi këtu sot. Këtu momentalisht janë kupat më të çmueshme. Shifni, kupa e parë është kjo sportist e vitit 1977 të Jugoslavisë, pandej kemi një kupë për shembull sportist i shekullit që më shpalli qyteti i Shkupit ose qendra sportive e Shkupit, edhe disa kupa tjera që i kum përfitu edhe si sportist edhe si bashkëpunëtor i sportit. Thank you.
prej klasës e 5 deri mbarim të shkollës fillore, me në tasë Allajbegu në këm pasi njëri i cili më tregon rrugën e sportit tim. Dhe vazhdojmë me punën tonë, pas shkollës fillore, fillojnë stërvitjet dhe angazhimi jonë në klubet më të mëdha, si klubi Shkupit, dhe trenje Mentas Allajbegu, po ashtu ishte me mua çdo herë, dhe bënte pregaditje speciale që të marë pjesë në arenën ndërkombëtare për suksese më të larta. Sa duheshte me do e mos të bëhet kjo shkëputje nga shkollimi, nga shkolla, nga angazhimet e mësimit, sepse me do e mos të gjitha këto suksese kanë ardhë me punën të cilën e ke bërë në palestër apo jo? Me siguri se në atë kohë kanë qenë të angazhuar edhe gjithë arsimtarët, se ndoshta mës pakti i përmendni arsimtarët që kanë qenë çdo herë me ne, me sukseset tona, me punën tonë të angazhuar, po ata edhe kanë pas një angazhim të veçantë për ne, për mu, sidomos, janë angazhuar që kanë pas parasysh se përgatitjet e mia kanë qenë çdo herë jashtë shkollës, që kemi pas mundësi edhe veçantë me punu diçka në orë plotësuese, që me mujtë me arritën edhe shkollimin paralel me sportin. Atëherë shkollat kanë funksionuar, mendoj, shumë mënyrë të rregullt, shumë të mirë. Çdo kund ka ekzistuar për shembull shkollë e mundjes, si shkolla të ndryshme dhe të basketit, të futbollit edhe gjithë shkollat. Në krahasim me tani nuk ekzistojnë sidomos shkollat e mundjes. Shkolla e mundjes mungon, dhe për atë shkak mundja në kohën e fundit nuk tregon suksese që duhet t'i ketë si shtet dhe si popull, që ai sport është, ka qenë sport numër 1 në shtetin tonë, dhe mendoj prapë duhet të vazhdon në drejtim, po duke funksionuar edhe shkolla e mundjes në gjitha vendet. Sidomos shkolla e mundjes Çajër është në para pregaditje që duhet të regjistrohet. Kam një përkrahje nga ana e komunës, nga kryetari Izet Mexhiti, mendoj se do të jetë nivelin e lartë dhe do të funksionon ashtu si duhet me funksionu. Jemi të bashkuar gjithë bashkëpunëtor të sportit, kemi doktor shkence të sportit, Mentas Allajbegu është këtu bashkë me ne. Momentet e fundit do çdo gjë të jetë maksimumin që të na përkrahë që të funksionojë shkolla e sportit mundjes. Se disa shkolla funksionojnë shumë mirë dhe për atë kanë edhe suksese të larta. Siç është basketi, po ashtu edhe handbolli, mendoj se kanë arritur suksese të mëdha. Para se të kalem dhe kjo pjesa tjetër në këtë shtëpi ku ju kemi gjetër, unë duhet ndalem pak tek prinderit, tek familje, ata të cilët e kam përkrahur Shabanin që në fillimet e ti, apo jo. Si e pranuan kur tha Shabani që unë po filloj të stërvitem dhe unë po shkoj në gara? Po, prindërit vishin do njerë në shkollë dhe me kujdestarin tim, me arsimtarin dhe me trenjerin tim, ata bisedonin, unë s'kom qenë prezent asë njerë, në mesin e tyne, vetëm më vonë e di se baba im kishte falur Shaban Sejdiun në Mentas Allajbegu, në durët e tua, shka të dush mund është bësh, po sigurisht se kishë bërë një kërkesa besoj se ka qenë në vend, se sporti është për shëndetin e fëmijëve, për shëndetin e trive, dhe si kur i ka treguar Mentas Allajbegu, baba im me plot... Ka qenë dakord. Po, ka qenë dakord që e ka falë faktikisht Shaban Sejdiun. Ashtu ka qenë raporti i më hershëm, dhe normalisht se përkraja. Nuk ka mujt me qenë atë që e madhe, mendoj përkrahja ka qenë shpirtërore.
Duke ditur që në kohërat e tilla edhe manifestimi i kënaqësisë nuk është bërë. Mundësit kanë qenë aq të vogla që vorfëria ose jeta e atërshmit ka qenë një jetë pak më e vështirë. Edhe, por, themi se vetë e bënëm punën, i arritëm sukseset që mundeshmi na të jetojmë me sportin për shkak se kishme rezultatet ma. Pa. U bashkangjitëm rezultateve të mundësave greko-romak nga Serbia dhe republikat tjera që mirëshin pjesë në stilin greko-romak. Ata kishin suksese shumë të mëdha. Si që ishte Stevan Horvat, tre herë kampion bote, kampion olimpik, edhe shumë mundësa tjerë, Petković, kurse pas rezultateve që arritëm na, unë, filluan që federata të përcakton mjete për federatën tonë, për Maqedoninë. Edhe mendoj se, prapë them, koncentrum kanë qenë në dy shabanat ose në shaban si diun, edhe nga darë, për shumë kemi mujtë të punojmë disa cikla olimpik që të vimë dhe në rezultatët mjaftushme. Doja të ndalem tash tek një pjesë e cila pastaj është bërë shumë më primare se sa sporti, familja. Vjen një moment ku Shaban Sejdiu njohton një zonjë, një zonjush atëherë, njohton Ajlen apo jo? Po. Ma përshkruaj pak si ka qenë momenti. Po siri, si fëmijë, njoftoj Ajlen, edhe janë një sportiste, u merte me handball. Po. Ishte një nxënëse shkëlqyeshme. Vajzë bukur. Vajzë bukur, ju mundeni. Thoni për ta, për mu ka qenë normal, e sinqert. Edhe ishte me rëndësi se ishte një ndër vajzat më të mira në shkollë. Shembullore. Shembullore. Ishte shkollën e mesme të medicinës, në mbaroj medicinën. Dhe... U fejuat, u martuat? U fejuam, fëmija i parë, vitin 84-85, Tuna. Tani Tuna është ndoshta për ju edhe për gjithë të rritë, është e njoftur. Unë personalisht këmë dashtë për shumëllë që të miret me anën e nënës vetë nga shkollimit jetë shumë e sukseshme, investimin më të madhë që e këmë bënë jetën time, vetëm për shkollim. Po, sepse edhe ka studiuar edhe shkolluar jashtë vendit. Edhe vajzës, edhe për djalin, këmë bënë atë pa mundurën, për shumëllë maksimumin e këmë dhënë vetëm për shkollim. Dhe mendoj se edhe në atë aspekt këmë arritë, sukses kanë mbaruar fakultetet, mirë po, dëshira e prindit është zhderë më e madhe. Unë dëshiroj që të magistrojnë, doktorajnë. Karin edhe më shumë, po. Edhe më shumë. E do njeni në këtë fasë, në këtë rini, ndoshta nuk i duhet shkollimi. Shkollimi i duhet çdo njënit. Kur mbaroj diplomimin Tuna, diplomën më ofroj mu, tha, babi, tha, kjo është dhurata që pëta japë unë, thot që. Këtë diplomë, tha, pëta japë, tha, edhe të mbajsh me vete. Thash, po do të vjen koha, këtë diplomë do të kërkosh. Nëse jemi gjallë, se kja diplomë është e jotja, jo e imi. Edhe të rritë, ndoshta nuk e din, po mendoj se shkollimi e në pikë parë. Me tjerat pastaj. Tjerat pastaj. Për djalin shumë pak kemi dëgjuar. Djali, po ashtu është i diplomuar, fakultetin ekonomi, i punësuar është, punon një bankë, shpar kase, djali modest, kishte prirje për sportist, po
u tërhojqë dhe vendosi... Sporti edhe shkollimi nuk mujnë me shku. Paralel të dyjet. Paralel të dyjet, dikun mundesh mundal, edhe aj filloj shkollimin, sportin e ndërpreu, ashtu që merret me aktivitete, po ende jam duke e pa ashtu si prind, e shqyqoj dhe gjdoher sugjeroj që të merret me sport, e që ta ketë barem si hobi e sporti është shumë i mirë. Zonja Ajla, gjithmonë është kështu tipi tërhiqur, sepse në momentin që jemi futur në shtëpi, tha, unë tha asnjëherë nuk kam qenë tha me emër, gjithmonë kam qenë shoqja e Shamas Ediut dhe mami Tunës. Po Ajla është më komunikative. Por për krahse shumë e madhe që të dyve, për suksese të cilët i kemi. Është më komunikative, është jashtëzakonisht si... e sukseshme është në çdo pikpam, se aja është tylle e shtëpis, aja dimon në kretan, për shumëll tunën, djalin, po ashtu edhe me mu, është një zonjë e palodhur, është dhe herë është në gjendjet në dimon në çdo pikpame, që është e aftë, ka aftësit të veçanta. Dhe i dumi Shaban Sejdiu për gjithë familjen që e ka? Po, falenderit që ma parashtrut këtë pytje dhe unë jam i lundur se janë arritë sukseset më të mëdha në bështetjen e asaj. E shtyllës shtëpis. Atër mua s'më ngellet asgjë tjetër vetëm se t'ju falenderoj për këtë bisedë të cilën e ofruat kaq shumë të këndshme, të cilën do të transmitojmë të këshikuesit dhe do të ilustrojmë me të gjitha fotografit me pamjet të cilët ne i kemi filmuar brenda shtëpis tuaj. Unë do shta s'ku mundur të bëj atë që do shta e keni kërkuar ju dhe kërkoni. Unë kërkoj falje në atë aspekt, po dhash zoti në momente tjera takohemi dhe do të mundohemi që të bëjmë gjdo gjotë që ka është të miren edhe të sportit, edhe të televizionit ose gjithë marë citatës për shumë, kisha pa të shirë që t'japë kontributin tim personal. Faleminderit, suksese. Faleminderit edhe për ju. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my bed, but I've come through. And I need to go on. Thank you all, but it's been no bed of roses.